Pokémon rikthehet sërish me një serial të ri me 8 episode, që çdo episod tregon gjenerata të ndryshëm nga çdo rajon për historitë e trajnerëve më të njohur të Pokémonëve. Ndiqni sfidat, aventurat, betejat pafund dhe misteret ndryshme në këtë serial të ri. Edhe sot e kësaj dite, rënoja të kullës së djegur mbeten aty. Pokémon Evolucioni, çdo të hënë do të postohet vetëm në Alptunes. Në ndiqni.